Besimtarët e krishterë orthodhoksë në Durrës, ashtu si në gjithë vendin, kanë festuar ditën e shenjtë të Pashkëve, dita më e madhe e kalendarit liturgjik kristian. Mira njerëz ishin mbledhur pranë kishës së apostull Pavlit dhe shenastit në Durrës, duke pritur orën e amshuar të ngjalljes së Krishtit. Dhe ora erdhi. Krishti u ngjall, me të vërtetë u ngjall. Besimtarët morën flakën e shenjtë nga kisha ndërsa kryen edhe ceremoninë e thyrjes së vezëve të Pashkëve. Ngjallja e Krishtit është një nga elementët më themelor të besimit kristian ortodoks. Kryqëzimi i Krishtit në të premten e zezë është shenjë vuajtjeve dhe mundimeve të tij, me kryqin mbi shpinë. Vuajtje dhe mundime, të cilat ai zgjodhi të përjetojë, sepse më shumë se çdo gjë tjetër ai donte shpëtimin e njerëzimit. Dhe ringjallja e Krishtit është pikërisht dëshmia e dashurisë së Krishtit dhe Perëndisë për njerëzimin. Ringjallja është dëshmia se Perëndia nuk do t'i harronte njerëzit. E pikërisht këtu buron si besimi, ashtu edhe gëzimi i veçantë i besimtarëve ortodoks në këtë ditë të madhe të Pashkëve.